Edhe unë mendoj që këtu ne ju kemi bërë një padrejtësi të madhe diasporës, për faktin që ju kemi mundësu me votu në ambasadat tona, sepse me të vërtet është një kosto, edhe është një peripeci të, domethënë, të marrësh pushim ose të vish për vikend. Ata njerëz janë të gjithë me obligime, atje punojnë, mbajnë familje këtu, edhe mendoj që sigur që jemi mundu me au respektu drejtën e mësimit gjuhës atyre fëmijëve tyre në Evropë, në disa vende. Votimi, mendoj që do të ishte drejta e dytë që në ata do duhej të angzonin, dhe ne si institucionin, si Kosovë, do duhej të amundësonim. Kjo shpesoj që do tjetë era fundit, shpesoj që vlezit tonë, familjarë tonë, dardhmen, në një mënyrë shumë praktike do të mund të shkojnë në ambasadën ose konsulatën ma të afërt, posaçërisht në vendet ku kemi koncentrim të diasporës, edhe të hedhin votën e tyre aty, edhe kështu të njihen pjesë e këtij vendi dhe një lloj falënderimi që po ju mundsojmë të kontribuojnë edhe në zgjedhjet qendrore. Në zgjedhjet lokale kam disa dyshime, po në zgjedhjet qendrore definitivisht.